Si rezultat i bllokimit të aktiviteteve të biznesit që prej datës 10 mars, qindra deri në mijëra punëtor gjenden në Ullkryq, drejt një të ardhmeje krejtësisht të panjohur. Shumë qytetarë të mbetur të papunë e të ngujuar në banesa për shkak të pandemisë COVID-19 janë dyndur ditët e fundit pranë zyrës rajonale të punësimit në Durrës, me shpresë do të përfitojnë nga skema ndihmuese dhe paketat e prezantuara nga qeveria. Pranë zyrës rajonale të punësimit, çdo ditë vijnë kryesisht ata që kanë mbetur të papunë që prej 12 marsit, por edhe ata që më herët kanë punuar në të zezë, të cilët kërkojnë të regjistrohen si të papunë për të përfituar asistencë ose pagën e papunësimit. Numri i punë kërkuesve është rritur në mënyrë drastike javët e fundit. Fabrikat kryesisht fasone kanë qenë të detyruara që të mbyllin aktivitetin ose të ulin numrin e të punësuarve. Problematik mbetet fakti se shumë profesione krahun punonin më parë krejt në të zezë dhe sot gjinden në rrugë të madhe. Kërkojmë vetëm një punë që të mbajmë familjen me bukë dhe vetëm kaq. Kjo është kërkesa e tyre që tregon se ndodhemi në një situatë krejtësisht të pazakont, ku ka familje që vuaj për bukën e përdiqme. Unë deshe me u punësu, po jam punëtor, punojmë punë në zezë. Nuk kam asë një përkraje, asë ndima, ajde shqip një vetë. Që në dha urdhër Edi Rama, më zdilni, unë s'kam dalë hiqë, s'kam bukë për me hangër. Punoj për shumë sot e punoj një javë për shumë, një javë, që pu merë mu, në asësem. E në shifë një, këj jam, nuk jam do një për shumë, që kam të ardhur në për shumë. Një jam pa punë, po kërkoj punë. Kam kohë, kam 2 muaj që jam pa punë. Po pse? Po se nuk punoj. Kam punuar në një familje dhe ika nga jo familje. Po, punë të zezë, jo në shtetë. Tani që goj këtu për në i shpresë më të mirë, se është shumë vështirë. Dërta që unë kam punuar në punat zeza, se kam punu si poja gjijë, si në bujësi, kujtë ti përplasëm unë, unë shkoj një ditë atje, sa me hangër. Të është jem farës më lenë më ku me shku, kërkoj punë, më shofin të vjetër edhe s'mjapin edhe s'mëmarin, dhe të mundohen vetë gjejtë me ushqy. Fmi s'kam gjë s'kam, vetë më gruanë kam papunë, vetë papunë, mirë. Nuk di që të bajë, ku të drejtojmë, ku të përplasëm. Në kërkim të një pune, pasi ose e kanë humbur atë, ose po dështojnë taj gjenë si pasojë situatës, është kjo arsyeja që kërkesat për punë rritën djeshëm në qytetin e Durrësit, ku vetëm një ditë kërkesat kanë qenë të shumta.